Një nxarë i rëndë shënuar në kavaj ku një 35 vjeqar akuzohet për vrasjen e nënës së ti 75 vjeqare. Gruaja e cila jeton të me të birin u gjete pa jet në banesën e saj një dit më parë. Nxarëja fillimisht u raportua si vdekje naturale, por nga në nështrimi e ekspertizës mjekësore rezultoj se të moshuares. I anë gjithë urbrin të thyra dhe hematoma në mushkëri nga dhune u shtruar nga i biri, ndryqim Sokoli, i cili vua nga shëndeti mendorë. Mësohet se dhuna ndaj së moshuar s'ka qenë sistematike, pasi ajo ka kërkuar disa herë ndim në polici, kë fundit ka shëqëruar 35 vjeqari në spitalin psikiatrik, por rasi fundit ka qenë fatal për të moshuarën dhe për njarje në autorin dritëshim Sokoli është vë në prangat e policis për dhunë fizike ndaj së dhunë e cile e ka shkaktuar dëmtime që kanë cilë si pasoj humbje në jetës e 75 vjeqares.